fonde do shkëlqeni edhe më shumë. Kjo sepse vllai i madh ka për gali. Kan kaluar plot 62 ditë prej nisjes së këtij rrugtimi, bëhet fjalë për Big Brother VIP Kosova edicioni i dytë. Ky reality show këtë sezon është thjesht flok. Kret kjo fal kontributit të hatashëm të banorëve, ku që në hyrje ishin 20 e Cecili prej tyre dha diçka për shtëpin më të famshme të vendit. Edhe debatet janë pjesë këtyre 4 mureve që disa prej tyre po bën shumë virale, edhe në rrjetet sociale, e Bilibili duke u bër edhe mim. Kur nuk don familja jote, nuk don as këshia. Që do më thonë? Gjithçka. Këto krisje të raportit u filluan nga Shqipja dhe Blero, ky fundit u largua vullnetarisht nga gara duke hequr dorë nga 200.000 euro, kurse konkurentja shqiptare aktualisht nuk flet me disa banor për shkak të konflikteve të vazhdueshme. Më tha që ti ke nevojë për burr. Po? Ashtu. Në anën tjetër, darka e të nominuarve është ajo që ata në tavolin po thellohen edhe më shumë në muhabete që nuk po kalojnë edhe aq lehtë. Buci, Edona, Gania, Shqipja dhe Santiana janë personazhet më të spikuara në rrjetet sociale ku diskutimet e tyre janë në krye të artikujve roz. Të nisim nga fillimi në Hollywood Night të mërkurën mbrëma Gania shpërtheu dhe derdhe alkoholin të kësante. Kjo gjë bëri që Donna James të mbroj bashkëpanuesën duke kritikuar ashpër cilën arrogante të visarit. Në këte vend gjatë valzimit pas mesnate erdhe edhe puthja e parë që e konfirmoj afrimin mes kadër dhe lumbardhit, të cilët e kanë pranuar pëlqimin që kanë për njëri tjetrin. Ata janë parë të jetë afët e madje kanë folur edhe për planet e së ardhmës. Kjo situatë erdhi me një harë pas surprizës që misi nga Prizreni mori nga motra e cila u shpre optimiste për raportin e të rinjeve. Nëse kthehemi tek vajza më simpatike e ekranit Alba. U munduan, por nuk arritën ta detyrojnë të krijojnë një lidhje romantike me një nga konkurrentët. Ani pse është njëra nga vajzat më të bukura dhe komentuara në mediat roz. Bukuroshja nga Shkodra ka kanalizuar strategji në loj, e jo në krijimin e ndjenjave brenda shtëpisë. Derisa gara po ngushtohet e po afrohemi në muajin e fundit të lojës, ku do të shpallet vetëm një fitues i çmimit të madh. Se që thëmët nuk kanë të ndalur. Njerëzit po aludojnë po ashtu se Blero mori rreth 10.000 euro, veç për më fut në shtëpi, ka mbaru misionin e ti dhe doli koklart, duke vazhduar romancën me partnerën e ti, që dukej se fati buzëqeshi për herë të tretë. E treta vërteta.